Zhdukja e Remzi Hoxhës i biri heth akuzat e forta nda ish kryeministrit Sali Berisha, zbulon detajnë që shton dyshimet, ja ku shërëmbeu. Arden Hoxha, djali biznesmenit Remzi Hoxha, ish dukur prej 25 vitesh, ka bërë një deklaratë fort ndaj ish kryeministrit Sali Berisha. Ai shton se Berisha dhe Shiku, i drejtuar nga Indieri Bashkim Gazidete, ishin ata që rëmbyen babain e tij. Ai shprehet se këtë e kanë kuptuar nga targa e makinës që rëmbyen Remzi Hoxhën, targa e cila i përkiste Shikut, por asnjëherë nuk u pranua nga policia. Arden Hoxha thotë se ka patur shpresë se me ardhin e Ramës në pushtet do të mund të gjente trupin e tatit, por shprehet i zhgënjur se emri tatit është përdorur për të akuzuar Berishën dhe nuk është bërë asnjë përpjekje për të gjetur trupin e tij. Është një kohë shumë e gjatë dhe ne po keq trajtohemi si familje. Ka shumë vite që ja bëjmë vetes pyetjen se a do t'i gjejmë meshtrat. Rëmbimi është bërë në vitin 1995, kur në pushtet ishte Partia Demokratike dhe Shiku i Sali Berishës që udhëhiqej nga Bashkim Gazidete që e kryen krimin. Qëkuru denoncua rastin në komisariatin nr. 3 në Tiranë dhe ju dhan targën, ajo targë ishte e përdorur nga Shik. Kalonin ditët dhe ne nuk e kishim babi në mesin tonë. Pastaj, kaluan muaj e vite dhe donim të besonim se ishte gjallë. Kur erdhi në pushtet Edi Rama, kishim shpresë tek ai. Pasi kryeministri Braçe dhe Gramos Ruçi e shfrytëzuan rastin për të akuzuar Berishën, ndaj ky fundit thoshte se e keni bërë politike. Tashmë, po përfundon mandati Ramës dhe akoma nuk e kemi varin e babaj tim, ka thënë ai për mediat.